Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka deklaroi se arrestimet e realizuara dje në radhë të policisë së Elbasanit nuk synojnë vendosjen e drejtësisë, por manipulimin e ngjarjes tragjike të 21 prillit të një viti më parë, ku mbeti vrar Pierin Xhuvani. Sipas Nokës, arrestimi 2 zëvendës drejtorëve, pezullimi 6 policëve, ndodhi vetëm pas rrëfimit të Nureddin Dumanit. Nejmeddin Duman, një vrasës me pagesë, u kthye në policë. Në prokuror u kthye edhe në spakun e Republikës, sepse kur Republika kthehet me kriminale, janë kriminalet që rrezojnë atë për mbi kalbin e saj. Po të kishim Republikë të ligjit dhe brazis para ti, në prokurori do të ishte thirrur për gjeçit kryesor për ngjarjen duke filluar me tavlën ballë. Ndërkohë nga kryesia e kuvendit Oriola Pampuri, në emër të deputetëve që mbështesin Akileida Libeajn, ka deklaruar se arrestimet në radhët e policisë tregojnë se shteti u vu në funksion të vjedhjes së votave për Partinë Socialiste. Nëse do të hetohet seriozisht, siç tregon të paktën deri më tani rasti i Elbasanit, do të dalë qartë se përfaqësuesit e Partisë Socialiste kanë qenë të angazhuar në blerjen e votës dhe intimidimin e votuesve. E gjitha kjo me ndihmën e policisë apo nën hundën e saj. Një vit më parë, vetëm 4 ditë para zgjedhjeve parlamentare, gjatë një përplasje me armë mes mbështetësve të dy forcave politike, PD e PS, mbeti vrarë mjeku Pierin Xhuvani e 4 të tjerë u plagosën. Pas ngjarjes, në polici u vetë dorëzua si autori krimit, Arbër Papleka, i cili aso kohë ishte shoqëruesi drejtuesit politik të Partisë Demokratike në Elbasan, Gazmend Bardhi.